Pas 3 muajsh mbyllje për shkak të pandemisë së shkaktuar nga COVID-19, ditën e sotme Maqedonia e Veriut ka hapur kufirin për kalimin e lirë të qytetarëve në të gjitha pikat doganore të juglindjes së vendit. Për orëve të para të mëngjesit të ditës së sotme Maqedonia e Veriut ka hapur kufirin me Shqipërinë. Burime nga dogana e Qafthanës bëjnë me dije se fluksi nuk ka qenë i lartë për të krijuar rradhë të gjata. Nga dogana shqiptare po punohet me kapacitet të plot, ku në dispozicion të qytetarëve janë 3 portele hyrëse dhe 3 dalse, ku fluksi më i lartë ka qenë në hyrje. Vetëm s'kemi kaluar tani, po kalojmë. Ju ka penguar kjo periudhë për të shkuar në Maqedoni? Normal që po. 3 muaj gjysmë kam që s'kam kaluar. Tashi sot kam një javë që shkova dhe u kthyer. Ju janë matur temperaturat në doganën maqedonse? Jo. Në doganën shqiptare? Po. Të gjithë qytetarët të cilët shkojnë në drejtim të Maqedonisë së Veriut janë të pajisur me maska e doreza, po ashtu dhe personeli doganor ka marrë të gjitha masat strikte të vendosura për parandalimin e COVID-19. Ajo që vihet re nga ana shqiptare ishte prezenca e punonjësve të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Pogradec për matjen e temperaturës të gjithë personave të cilët hynin në territorin tonë. Shteti shqiptar ka hapur kufit e vet në 1 qershor e pritet që në ditët në vazhdim të hapen kufit edhe me Greqinë.